Gjuetia e palishme pa sezon dhe armët luftarake që përdoren janë disa nga shkaqet e realitetit të mjeruar të kafshëve dhe shpendëve në pyjet tona. Problemeve të cilat ne ju shkaktojmë vetes, ushtohen edhe gjuetia pa sezon që të huajt bëjnë në pyjet tona, të cilët jo radherë fshihen pas leve turistike që ato përfitojnë në përzyra shumë le të korruptueshme të shtetit shqiptar. Abdullah Tuda, shefi seksionit pyjor në Durrës, shprehet se situata është në kontroll dhe gjatë të gjithë kohës procesi gjuetisë së palishme monitorohet. Seksioni në qarkun e Durrës këtë vit ka patur përmirësime të dukshme. Domethënë për problemet e gjuetisë. Kjo është fal edhe të një moratoriumi që i cili ka dalë në fillim të vitit 2014, i cili është për shpallin e moratorium të gjuetisë në Republikën e Shqipërisë. Dhe në qofë se ne sot, neve si teritori shqipërimi kemi monitoru procesin gjatë gjithë kohët, kemi bashkëpunu me inspektorati shtetërorë të mjedisit dhe pyrë, i cili është organi kontrolus me gjithë, kemi bashkëpunu dhe me policinë rendit, dhe kemi kontrolu të më të këtë. Sot po të shikojmë përveç shpendëve në Durrës kruj, po të shikojmë përveç shpendëve autokton që ka, që më të këtë, që ka në vendin ton, ka dhe shpendë që janë shtektarë, po që kanë gjithë të gjithësin e Durrës dhe po fillojnë të rrinë të rallë, janë të pak të janë në numër, po që fillojnë të gjenë qëtësin dhe foleze që ndoshtë më të fillojnë edhe në qeljen e vezëve dhe... Abuzimi që po bëhet me faunën dhe florën në vendin tonë, duket se pyjet shqiptare, përveç drurve po humbasin edhe kafshët, dhe po vazhdoj me këto ritme, ndoshta do të humbasin edhe emërtimin.